në pushtet, që gjatë roktimi qdo subjekt politik, dhe më thonën, ka bëma bon dhe gabime. Dhe më thonën, se gabimet janë njerëzore, gabime ka njërë, dhe më thonën, edhe pavedije. Po jo rasisht unë, Dëmonë në fillim thash se mrapa liderve të këti koalicionit, të këti fronti që veprat e mdhaja, që punët e mdhaja, të cilët uh, jo 3 vjetë të qeverisës Albinit, po me këtë logik edhe 30 vjetë me qeverisën, ata nuk mujnë mu krasuën me 2 vjetë të uh, Ramushit si kryeministër, apo edhe 3 vjetë si, të, të fatmirit si minister. Por gjë bërë konkretisht pyetjanë, në Një lojk kalkulimi i thjeshtë. sa deputet mund të ndjerë këj koalicion nëse partit tjera nuk i bashkoan. PSD-a u deklerua se nuk do të bështes këtë koalicion, u tha nga dy liderit si që përmende pra dhe ju që do të ketë afrime të reja të figurave politika apo të subjekteve. Konkretisht në numra, si mendoni se mund dalë përfatsimi në kuvend i, i këti koalicionit? Që kjo është mirët me folën, kjo tek mas një muje dy sondajët do të atregojnë, do më dhonën sa, sa opranu, do më dhonën, jo sondajët e porositurat. Po e ne, për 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 do më donën për synime, do më donën a fatë shkurta, do më donën a pesmat, një a një dytë deputit, por ideja është që ne me kriju klimën e ndryshimit për me nënën, dëmëdhën, këtë qeverisën në Kosovë. Dhe në këtë rukëtim, jem shumë i bindun, dëmëdhën, ma shumë se 100%, dëmëdhën, do të kemi përveç qytetarve, alatë dhe forësa tjera politike, dhe personalitete, dëmëdhën, të saktuar edhe të fushës, kulturës, të medjave dhe personalitete që ka dhënë kontribut veçanarisht në zonat të, të saktuar gjatë luftës në, në Kosovë. Dhe n Uh, synim tonin gjatë këti rukëtimit, unë menoj se uh, mos është e parakoshme me folën me numra. Unë e di që opinioni jo, po se atë media të të njëre personalisë me dhonë numra dhe shifra, por gjithsesi për mu edhe njerë, besu edhe për shumicën e... e, e, e këti opcioni politik, dhe më dhënë në bitë gjitha dhe të për e rëndësishme është, dhe më dhënë që dhe më dhënë mjesh kurtu mandatin, dhe më dhënë një qeverisje të adolescentve të cilët vërtet për posë që i kanë degradu vlerat e deritashme të këti shteti, këta kanë një tendens të rëzikshme për me shkëputën dhe me dëmtu e memorien e këti shteti. Si, si do që tjetë, ne duhet me pranun një të vërtet se Kosova në 99, vitin 2000, ka dalër dëmëdhën e shkatruar nga lufta. Dhe ky vand ka fillu e nga zero. Dhe sot pjesë të institucionëve të Kosovës, pa bindjeve politike që mund të kenë, kemi djeme dhe vajzat cilët kanë kryu një provoj, kanë kryu një eksperiencë, kanë kryu e trajnime tjerë zakonshme. Po tash, shka ka lidhje a menon ajë si unë ose si, si ajë tjetëri. Dhe dëmëdhënën, Ky mentaliteti cili po të ndohët mu installu nga kjo qeverisja është sa më mirë, është shumë më mirë për Kosovën me ju shkurtu, dhe më dhënë, mandati. Dhe Merisha, ka një analizë se potencialisht Kurti nëse nuk merë mbështetjen për të ndohësja atë që e more në zhjetët e fundit, pra do të duhe një partner në koalicion. Nëse opcionale do të ishte njësma në dhe alianca për armërinë në Kosovës, pra këtë koalicion. Me se këtë koalicion do të mund të i bashkoj një një koalicioni drejt për drejt me levizin vëtë vendosje në një proces të, të radhës gjithor? Si që qo, ju besoj se... Klas pasës gjithë. Po, ju edhe si gazetar, po besoj edhe do më në opinion i gjërë ata që janë të interesumë do më midi... në